Nëse qeveria nuk dëshiron të jetë partnere me ne në këtë çështje, shumë të ndjeshme, do të ketë ndikim në cualitetin e partneritetit tonë. Krahas brengës se veprimet e institucioneve në raport me dinarin dhe komunat ilegale serbe mund të nxisin tensione, ndërkombëtarët kanë paralajmëruar pasoja për Kosovën nëse lëvizjet e pakoordinuara shkojnë keq. Duke i përmendur pasojat eventuale, politologu Fidan Ukaj theksoi rëndësin e reflektimit të qeverisë në raport me rekomandimet e SBA-s. Tani me Kosova gjindet masat e bashkimit Europian, e po ashtu rreziku i madh është që e përkrahja Shtetet e Bashkuara të Amerikës në antarësimin e Kosovës, mekanizma ndërkombëtar, plot organizata ndërkombëtare shumë të rëndësishme për subjektivitetin e Kosovës, e po ashtu rruga e Kosovës për mbashkim Europian mund të çaloj nga mos përkrahja aleatit ton strategjik, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të ishte një dëm i madh nëse eventualisht do të ndodhte një gjë e tillë. Teksa përmendi mos zbatimin e marveshqës së vitit 2013 nga Serbia për shuarjen e strukturave ilegale, Ukaj vuri theksin të politizimi i veprimeve. Mendoj se vendimet kanë qenë të drejta dhe legale. Mirë po strategjia, plani i zbatimit tyre, mendoj se ka qenë gabim nga ana institucioneve të Kosovës, qoftë në rastin e parë kur në kryet aksioneve kemi po aktor politik dhe jo ata cilët kanë obligim të mbyllin këto zyre, prokuria, hetësia dhe policia. Pas si raportet me partnerët ndërkombëtar i vlerësoj tashmë të lënduara nga masat ndëshkuese në fuqi si pasoj e veprimeve të pakoordinuara, opinionisti Bekim Kabashi tha se gjithçka është përpjekje për të shtyrë zbatimin deri pas qershorit. Në këtë kontekst për ta pengu arritjen e marveshës, pra implementimin e marveshës e cila është arrit në Bruxelles dhe Ohër, që lidhet sigurisht me asociacionin. Pra qeveria saherë ta shet që ka arë në pozicionin kur duhet të bëj veprime para një presionin ndërkombëtar, nxjerr një temë të re e cila pastaj e eklipson çështjen e rëndësishme siç është asociacion. Qeveria, e cila përmes letrave ka kërkuar heqjen e masave ndëshkuese, nuk u përgjigj në pyetjet e televizionit lidhur me shqetësimet e SBA-s dhe BE-s se veprimet e saj mund të bëhen shkak i rikthimit të tensioneve.